Side Family. Ky është zoti jot këtë lojë. Ky është zoti jot këtë Brenda lojë. është Miri Ordinary Family, se ka bërë një familje ordinare, është duke përfshirë ty. Des brandin e grupit tani, se tani po te kalon shpejt. Më keq e më keq. Des brandin grupit ja. Kush ka ndruar identitet? Dhe vjen një moment kur në shtëpinë e Big Brotherit banorët nuk din as më se çfarë thon. Pra, pyetja është, a e di për shembull Selin kuptimin e fjalës ordiner dhe a e di vendin ku përdoret, se tash nuk mund ta përdorësh për një grup legjendar siç është West Side Family, me cilin ne jemi rritur, me cilin edhe brezi Selin është rritur dhe ja dim fjalët përmendesh dhe kanë bërë epokë 30 vjet punë, 30 vjet punë e denigron Selin me një fjali. Nuk është se ndodh, por tendenca e saj për ta ulur Mirin, po i denigrojmë dhe emrin e grupit. Po Miri dhe emri i grupit nuk ka një lidhje. Miri është në Big Brother, po bën Mirin dhe mund të merresh me Mirin, ama grupin lëre jashtë. Kjo tregon që Selin është e mbushur me mllef, është e mbushur me inat, është e mbushur me xhelozi dhe s'di si ta shpreh dhe e shpreh gjithkund, edhe vend e pa vend. Tani, pse është e mllefosur Selin? Është e mllefosur sepse është koshiente, është i 100% koshiente dhe këtu është kleçka, është 100% koshiente se Rogerti po i thot një të vërtetë. Pra, kur Selin ishte me Mirin në loj, ishte në majat e asaj loj. Ishte Selin the Queen. Që në momentin që u nda nga Miri, Selin ka vetëm rënje. Dhe ajo e di shumë mirë këtë. Dhe është e mllefosur më shumë me veten, që se i thot vetes si e lash të më ikte kjo histori, si e lash të më ikte kjo loj, ky status. Por tashi iku ajo. Dhe pikërisht ky mllef, ky inat e çon atë që ta çoj dialogun apo sharjen apo ofendimin nga brenda shtëpisë në jashtë shtëpisë. Unë desha ta mbyll me kaq, se nuk është problemi se e tha Selina atje dhe ne e besum. Respekt maksimal për West Side Family si grup, për gjithë historinë e punës së tyre, për Dr. Florin, për Landin, për Mirin, për gjithë ata që kanë kontribuar për këtë grup dhe jo një fjali e Selin, po 150 fjali të Selin nuk e zerojnë punën apo nuk e denigrojnë dot emrin e West Side Family. Kështu që komplimente për Mirin në mënyrën se si u soll pasi dëgjoi këtë me qetësi. Bravo.